Pas këtyre deklaratave të drejtorit të policisë së shtetit se ngjarja është referuar si vrasje me dashi, ka reaguar edhe gjykata shkallës së parë në Korçë. Kam lidhje të drejtë për drejtë kolegun Artin Halili për të na treguar më shumë. Çfarë shprehu gjykata në këtë reagim, Martin? Po thuaj se gjykata e Korçës ka qenë një zëri me pak a shumë me institucionet e tjera në lidhje me akuzat që janë drejtuar edhe ndaj gjyqtarit i cili gjykoi këtë çështje duke dhënë masat ndaj personave të ndaluar në lidhje me ngjarjen e Pogredecit, ndër të tjera teksa shpjegon llojin e masave sigurisë apo mënyrën se si ato janë vendosur. Gjykata cilëson në deklaratën e saj se kjo është një vendim që merret në bazë të kërkesës që bën prokuroria, në këtë rast duke lënë sërish topin tek prokuroria e Korçës, pasi ka qenë kjo e fundit, ajo e cila ka kërkuar masën arrest shtëpi për tre persona të cilat tashmë janë kanë lënë qelin dhe janë në shtëpi me arrest shtëpiak dhe ndërkohë që ka lënë me masën e sigurisë arrest me burg për Denis Meçën. Ndër të tjera, gjykata ka kërkuar që nëpërmjet mediave, rrjeteve sociale, por edhe portaleve opinioneve publike të mos dilet në përfundime përfundimtare sepse nuk i shërbejnë hetimit dhe nga ana tjetër ka vënë në dukje se po denigrohet figura e gjyqtarit të çështjes dhe kjo nuk i shërben as pak një gjykimi, një zhvillimi dhe gjykimi normal të një procesi gjyqësor në lidhje me këtë ngjarje. Pra pak a shumë në vija të përgjithshme kjo ka qenë deklarata e gjykatës Korçës, e cila indirekt në kupton që të mos ketë ndërhyrje në procesin gjyqësor që është në zhvillim sipër dhe që tashmë ka vetëm një seancë të zhvilluar në lidhje me këtë ngjarje.